Shikues të nderuar, përshëndetje. Marrëveshja e arritur dje gjithsesi pajtueshmënia e arritur dje ndërmjet delegacioneve të Kosovës dhe të Serbisë në Bruksel që mundsoi që të shmanget fillimisht eskalimi situatës në veri dhe që po ashtu bëri që të ketë tashmë në të shkruar një përkushtim më të Bashkimit Evropian që palit i kthehen marrëveshjes përfundimtare ta kthehen atë në maje të agjendës ka bërë që sërish e njëjta marrëveshje, njëti dokument të lexohet në minimum 2 mënyra në Kosovë dhe ka bërë që sërish të ketë debat rreth asaj se cila është qasja, cila është politika e Bashkimit Evropian në raport me Kosovën. Do tentojmë sonte në një intervistë me një ish ambasador të Kosovës të japim pak më shumë kontekst, por fillimisht do t'i prezantojmë faktet. Nëse flasim për politikën e një vendi të BE-s në veçanti politikën e Francës, qeveria Francës si rrallë herë tashmë është e përfshirë direkt në dialogun Kosovë-Serbi me që ka një propozim për cilin derivon është thënë që është franko-gjerman, ka filluar ditëve të fundit kryeministri Kurti t'i referohet si propozimi i BE-s i mbështetur nga Franca, Gjermania dhe Shtetet e Bashkuara, por dihet që kanë emisor për dialog dhe dihet që kanë qenë të përfshirë në proces shumë përndryshe. Franca ka qenë lehtësisht edhe vazhdimisht e identifikuar si penguesja më e madhe e liberalizimit të vizave për Kosovën. Në anën tjetër, kryeministri Kurti ka qenë 3 herë brenda 2 vjetëve në Elysee, në Palatin Prezidencial Francez, që është rezidenca e vetë më e rëndësishme prezidenciale të cilën kryeministri Kurti e ka vizituar. Nëse flasim për diplomacinë e Kosovës muajve të fundit dhe disa prej çështjeve aktuale në këtë segment, kohëve të fundit Kosova ka aplikuar ose ka nisur procedurat për aplikim në Këshillin e Evropës, në Bashkimin Evropian, në Partneritet për Paqe dhe në disa organizma ndërkombëtar të tjerë, mirë po disa organizata ndërkombëtare ku më herët Kosova kishte dështuar përfshi Interpolin edhe UNESCO-n nuk janë në agjendë kësaj qeverie, po ku flitet për to publikisht. Në anën tjetër nuk ka njohje të reja të Republikës Kosovës me qeverinë Kurti 2. Po ashtu, brenda Ministrisë jashtme dhe brenda Korpusit Diplomatik Kosovar ka pasur telashe me shkarkime e emrime, disa prej të cilave shkarkime ose emrime kanë përfundu edhe në gjykata dhe mund t'jen edhe tema që trajtohen nga sistemi i drejtësisë. Fola dhe ma herët ka dyshime ose ka qasje të ndryshme rreth asaj se cili është raporti i BE-s me Kosovën dhe cili është raporti i Shteteve të Bashkuara me Kosovën. Ditëve të fundit kemi parë ashpërsim të skajshëm të toneve të politikanëve të Kosovës dhe ato kreut të shtetit, presidentes dhe kryeministrit në raport me politikanët e BE-s, kurse më herët ka pasur edhe refuzim ndaj disa kërkesave shumë specifike të Shteteve të Bashkuara, si të qoftë thash dje u mbri një pajtim që shmange eskalimin e situatës në veri, i këthem palet me fokus në marrëveshjen finale, prap proces kjo të cilin do të ndërmjetësoj BE-ja dhe vetëm do të përkrajnë Shtetet e Bashkuara. Këto ishin faktet, vazhdim japim kontekst. Që i prezentova në fakt edhe tjera që ndërlidhen me marrëdhëniet Kosovë-BE dhe Kosovë-Francë në veçanti. Sonde te me ish ambasadorin e Kosovës në Francë që ndërim gashin. Por shëndetim i sërdo. Mishë gjej, fajmë dhejtë të tesin. Ta shumë në di që ju i një i mirë me lujt me numra, po në Kosovë kove të fundit është ka imponohet me lujt me fjallë. Si është e mundshme që një komunikat të lëshuar nga BE-ja, ku thot është arrit një pajtushmëri, lezohet në mënyra kaq të ndryshme. Dikush thot, këto e ka pas Kurtin tavolin, na i ka hup disa muj, edhe na i ka hup dy dit, edhe ke kanë aprish me BE-n. Dikush tjetër thot, Kurti e nëzori ato që ishte pa mundshme të nëzirët, edhe veçaj ka qenë gjeni me nëzirë që ka nëziraj. Edhe njëherë, faleminderit për ftesën, është kënaqësi të jem këtu me ju. Për ambiguitetin, ose paqartësinë që mund të ketë rezultuar, ndoshta janë tri fenomene që ja vlen të cekën. E para fakti që BE-ja në vazhdimësi e ka përdorur një ambiguitet të tillë, edhe në marrëveshjet e kaluara. E dyta që është veti e gjitha qeverive, politikanëve që tentojnë që ta maksimizojnë profitin të bijnë tyre, edhe ta paraqesin të tillë. Edhe treta, jemi në fenomenin e, më thonë, lajmit shpejt, edhe rrjeteve sociale ku ku spini është edhe më i rëndësishëm, kështu që këto trija janë, po përndryshe për substancën e marrëveshjes,
edhe për kohën kur arrit kjo marrëveshje. Spari është gjithmonë pozitive kur ka marrëveshje mes dy shteteve fqini, mes Kosovës edhe Serbisë, ato që ishte kjo përmes një deklarate të bërë nga BE-ja. Dhe më thonë është një hap para, e njëkosisht jënë dy hapa prapa. Sepse situatën veri nuk është adresuar dhe fatkeqësisht ka pasur një rëshqitje atje, si që dini, serbët lokale i kanë lëshuar institucionet e Republikës Kosovës, që ata janë qytetarët Kosovës, ne mund të mendojmë që janë lojal ndaj Serbisës e jo, po e vërteta është që territori nuk mund bëhet pa qytetarët që janë aty. Prandaj ne duhet të kemi një dialog të vazhdueshëm me ata serb. Dhe e dyta, kishte fërkime me shtetet partnere. Prandaj po një hap para, po ashtu edhe dy hapa prapa. Dhe, a si pas jush në këta dy hapa mrapa, a është ble kohë deri në momentin kur mund të ketë eskalim të radhës, qofshin ato zgjedhjet edhe sfidat me organizu zgjedhjet atje, qofë diçka tjetër, për shembull fillimi i faturimit edhe inkasimit të faturave të rrymës, apo krejt të gjera mund të futen në tepih edhe po alt fokusohen në diçka që quhet marrëveshja përfundimtare në bazë të propozimit franko-gjerman. Nëse shohim historikën e dialogut, siç e dini, dialogu i cili pa të filluar si teknik, ai e kishte arrit atë kulmin e vet para tash 5 viteve prafërsisht, dhe të gjithë aktorët e përfshirë, të gjithë palët, ishin të bindura që tashmë ishte momenti që të vazhdohej me hapa guximtar drejt një zgjidhje të pranuar nga gjithë, dhe prandaj do të ishte habitshme nëse ne përsëri lëshohemi në aspektet teknike të dialogut. Sepse shikuar nga prizmi ynë, nuk është që ne na konvenon që të vazhdojmë që të jemi peng i dialogut, ndërkohë që fatkeqësisht Serbia është në gjendje që ta cimentoj ekonominë e vetë edhe përmes investimeve bilaterale nga shtetet fuqishme. Kështu që ka qenë habitshme që nuk ka pasur një fokus dhe një realizëm më të madhë që çështja substanciale duhet të adresohet, marrëdhënia Kosovë-Serbi. Pastaj to taktikat janë nga njëherë gjëra që i vlerësojnë veç pasi të ndodhen, më thonë tash është tirë të shihet se cila do t'jenë rezultatet ma vonë, por është, më thonë, nuk mund të evitohet konkludimi që njëherë dialogu që nuk ishte farë rëndësi, tash e merë shumisën e energjisë së Kosovës, edhe mendoj që me gjitha të ne duhet të arrim që dalim për te i populizmit, është shumë mirë që njerëzit e kanë ndruar mendjen, përfshirë rezultatet tanë, në qofë se tash kanë qëndrime që janë, që shkojnë në interes të Kosovës, interesit strategjik dhe afatgjat. Dhe kjo interes strategjik dhe afatgjat duhet pa tjetër të formohet me një harmonizim brenda spektrit politik kosovar, si dhe me partnerët tanë. Ju rikujtoj që në gjitha proceset më të rëndësishme ku është përfshirë Kosova, gjithmonë ka pasur një harmonizim, po ka pasur edhe rivalitet, ju e dim gjithë, ka pasur rivalitet edhe në Rambuje, ka pasur rivalitet edhe në Vjenë, por me gjitha të ka pasur një unifikim të spektrit politik në Kosovë. Mendoj që kjo është substanciale, dhe e dyta, një harmonizim ose një bashkërëndim, ose të pak të tentim konvergjimi me pozicionet e shteteve partnere, dhe në të dyja rastet mund të thuhet që situata lë për dëshiruar bukur shumë. Dhe nëse po thuhet që tashmë ka përkushtim edhe të BE-s që të punoj në një zgjidhje finale ose një marrëveshje më të madhe, me që edhe me këtë termin final ka të lashe, është një dallim tjetër. Nërmjet, nuk e di nëse është dallim gjuhësor apo përmbajtësor, nërmjet diçka që mund quhet propozimi franko-gjerman edhe diçka që mund quhet propozimi i BE-s. Për shkak se është thonë vite me radhë, besoj e keni përcjellë, që BE-ja edhe ashtu s'ka mekanizma garantuese, dhe nëse nënshkruhet diçka,
dhe shtetet e veçanta nëse hyn dorzanë në një marrëveshje edhe mund të ken. A është dallim gjuhësor apo është përmbajtësor? Tash, vet BE-ja e ka këtë dallim gjuhësor në përmbajtjen e, e vetës bashkim evropian, por nuk mund të mohohet që Franca dhe Gjermania janë dy shtylla kryesore në BE, dhe konkretisht, si që dini, ishte një vizit para disa muajsh e këshilltarëve të presidentit Macron edhe kancelarit Scholz edhe edhe të përfaqësuesit Lajçak. Dhe në fakt aty ishte ai zëri i përbashkët franco-germano-evropian. Prandaj në vend që ne mund të kërkojmë edhe të analizojmë se çfarë divergjenca ka në radhët e Bashkimit Evropian, madje ndoshta edhe në radhët e asaj që quhet çifti franco-german, por në këtë rast esenca nuk është aty, esenca është që ekziston një propozim kudo që ka origjinën që është përqafuar nga BE-ja dhe është zyrtarizuar nga ajo. Kjo është e rëndësishme. Kjo dëshmon që ka një gatishmëri dhe e kuptojnë urgjencën edhe Brukseli, domethënë edhe kryeqytetet e BE-s që duhet patjetër të dinamizohet dhe arrihet një marrëveshje finale. Tash, ajo që është kyçe për neve është a do të jetë kjo marrëveshje finale apo do të jetë si ato serialet e fatkeqësisht Amerikës Latine ose ku dëni, ku ka gjithmonë pastaj episodi i dytë dhe pastaj sezoni i tretë etj etj. Dhe këtu po e nënvizoj që në letrat edhe të presidentit Trump të atëhershëm, edhe të presidentit Biden të tashëm, drejtuar edhe zyrtarëve tanë, edhe zyrtarëve serbë, është përmendur njohja, do të thënë reciproke. Sure. Dhe tash jemi në një situatë kur ne kemi drejt ta shtrojmë pyetjen, a jemi duke hequr dorë nga ajo apo pozicioni është i qartë që nuk mund të ketë marrëveshje pa njohur reciproke. Kjo është pyetje legjitime. A keni të qartë qëndrimin e Kosovës tash? A ka qëndrimi të qartë qëndrimi i Kosovës? Tash unë si qytetar tentoj të jemi informuar, e kuptoj që ato qëndrimet zyrtare nuk janë gjithmonë të ngurta dhe evoluojnë. Ajo që mund të theksoj është që propozimi franco-gjerman nuk ka qenë një propozim i një instituti akademik që thot janë një formulë magjike, po në fakt ka ardhë pas konsultimeve që janë bërë në kryeqytetet ndryshme, përfshirë edhe në Prishtinë dhe në Beograd. Më thënë, a i ka arë si propozim dhe është matur pulsi edhe i zyrtarëve tanë, tash atë që fare kanë deklaruar zyrtarët tanë nuk e di, por do të ishte problematike në qofë se mendohet që problemi regulohet pjesë-pjesë, sepse e pat në deklarata madje edhe sot ishte e ish ambasadorit Ishinger, i cili thot që ky është propozimi i imi më thënë i trojkës atëhershme, i vitit 2007. Do të thot, apo kthehemi ne në vitin 2007, a në zhvillu gjitha ato bisedime, në mënyrë që prapë të kthehemi në statë të tilë, kjo është çështje shumë e rëndësishme, sepse ne duhet absolutisht të gjejmë një formulë të kompromisit, por, me gjitha të, ajo formulë duhet jetë formulë që në lejon që të zhvillohemi, edhe ekonomikisht, edhe politikisht, edhe në gjitha format, për ndryshe, do të vazhdojmë të jemi peng i këtyre marrëdhënieve me Serbinë. Domethënë, ky është problem i cili duhet të adresohet nga qeveria jonë dhe nga zyrtarët e Kosovës. Për momentin, ka arsye të jemi bukur skeptik edhe të brengosur për atë çfarë po ndodh. Edhe nëse thuhet duhet të jemi të brengosur në anën tjetër, thuhet zgjidhja është afër, përmenden afatet e cilat mund të maten me muaj edhe jo me vite, a ju duket që është deja vu? Kemi pas kësi raste edhe më herët. Shikoni, unë si qytetar i Kosovës dëshoj që qeveria e Kosovës dhe shteti i Kosovës të ketë sukses maksimal. Dhe unë shpresoj që ne do të korrim fitore prore. Por megjithatë, e shikoni situata në veri nuk është e thjeshtë. Dhe ajo është ndërlikuar. Dhe ajo e meriton një adresim.
çështja e marrëdhënieve Kosovë-Serbi është çështje edhe e sigurisë dhe arkitekturës së sigurisë evropiane. Dhe në këtë arkitekturë të sigurisë evropiane, një pjesë të madhe të rolit e luajnë edhe shtetet Bashkuara të Amerikës. Domethënë, këto janë çështje që kanë reperkusione geopolitike e të mëdha dhe ne duhet të jemi të vetëdijshëm që pozicioni ynë adekuat, jo në dëm të interesit ton, por në favor të interesit ton, por megjithatë në harmoni po ashtu me partner, do të na sjell sukses. Që po e zbarë thaj, a jemi në harmoni me partner, kur e thëmë këto akon parasysh fjallorën e presidentës Osmanit dhe të kryeministrit Kurti, në drejtim ose në raport me përfaqësuesit e lartë të Bashkimit Evropian, edhe ato që përmendan hyrje, një farë lehtësie me cilën konstatojmë që posaçërisht Franca me vite na ka bloku për liberalizim të vizave, na ka bloku në BE edhe disa nisma tjera e në anën tjetër pikrisht prej kësaj France dhe prej kësaj BE jemi tu prit zgjidhje ose po aspirojmë me u integru. Më thanë, përkah diplomacia nuk është që mund të lavdohet qasja që ju e kritikoni shtëpin ku së cilës dëshërnit i bashkuheni. Se edhe ashtu në BE, ata janë shumë skeptik për zgjerim eventual. Kështu që më duket pak e çuditshme që të ketë sulme frontale, por si do qoftë tash, e tër marrëdhënia jonë me BE-n nga njëherë ka dimensione shumë të personalizuara dhe kjo është e rrezikshme, sepse investimet tona duhet të jenë strategjike dhe duhet shkojnë përtej profileve individuale që mund t'i kenë udhëhecit shtetëror. Sidoqoftë, mund ta përmend që një sentiment jo bash pro-evropian, e në një kohë edhe jo aq amerikan ose pro-amerikan, është mbjellur në Kosovë që një kohë. Dhe njerëzit me lehtësi e kritikojnë Evropën ose Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, ka plot arsye, sikurse ka plot arsye që ne mund ta kritikojmë vendin tonë. Por duhet ta kalibrojmë pra kritikën që të jetë e arsyeshme dhe që të jetë realiste. Sepse për ndryshe e harrojmë që në botën e vërtet, interesat janë ato që vendosin. Dhe ne duhet të shohim si mund të avancojmë interesat tona. Ato nuk avancojnë duke thënë dikujt, e na lejoni të futemi brenda se është ftoft jashtë. E kështu që duhet një farë maturiteti pak më i madh. Po më duket që disa gjenerata që kanë kontribuar në Kosovë për çlirimin e Kosovës, për konsolidimin më herët lëvizjes paqësore në Kosovë, e kanë kuptuar edhe këtë delin e funksionimit të diplomacisë evropiane dhe amerikane. Të shohim tash çfarë po ndodh tash. Edhe një çështje tjetër që ka të bëjë prapë me liberalizimin e vizave për shkak se po them prapë është temë që kanë gjallë frustrim. Kretë politikanë thonë që me drejt kanë gjallë frustrim. Deputet Parlamentit Evropian thonë që me drejt kanë gjallë frustrim se liria levizjes është e drejt themelore njerëzore e tjere e tjere. Por, ditëve të fundit e kemi pas një pozicionim super të qartë që më kjo pun lidhe me kriterit teknike s'ko. Kjo është politike puru. Nëse stabilizohet situata në veri, mund këthejet në rendite, nëse i keni pun të kesh e heqin prej reni ditës e lehtëson kjo punën, sepse e shvesh bëjen prej Moskave prej Perdës, apo e rritë edhe ma shumë euroskepticizmin në Kosovë? Tash, një organizatë politike si BE-a do të ishte fështirë të supozohet që ekziston një aspekt që është totalisht teknik. Më thonë, ne nuk po flasim për byfet e BE-s, më thonë, kompani që ju japin atyre ushqimës e jo. Po flasim për një proces i cili me gjitha të ka rëndësi për Kosovën, edhe po ashtu edhe në BE, më thënë, ka një influencë në atë se si perceptohet BE-a në Kosovë dhe edhe në rajon. Tash, me gjitha të më leni t'i theksoj disa gjëna. E para, kjo çështja edhe
e vizave, liberalizimit vizave, e ka një histori edhe në Kosovë, si kurse edhe në BE. Dhe më thonë, ka plot kriterë që kanë qenë lista shumë e gjatë, dhe institucionet tona, para plot viteve, i kanë përmbush ato, dhe kanë punu bukur shumë, dhe për çka duhet t'i falenderojmë ata që kanë punu në ato procese. E më vonë kanë lindë probleme politike të cilat janë shkaktuar fillimisht nga brenda Kosovës. Si që dini, dhe më thonë, kanë qenë ato obstruksionet që kanë ndodhë dhe... Natyresht... Rasisht janë shkaktuar nga disa prej njerëzve që sot janë president e Kosovës, kryeministër, kryetari i Podujevës, etjerë, etjerë? Po, në fakt, njerëzit duhet që ta marrin edhe përgjegjësinë për aksionet që i bëjnë, për veprat që i marrin. Ka marrë pushtet? Dhe, po në regull, pikrisht, prandaj edhe njerëzit që votojnë, edhe ata duhet ta shikojnë votën e tyre, ata analizojnë, edhe ky është rezultati. Tash, sido që tjetë, më thonë, ka pas këtu zhvillime politike. Më pas, zhvillimet politike, ju përmendet Francën, me të drejtë, dhe në Francë ka një skepticizëm të jashtëzakonshëm, për shembull tradicionalisht në lidhje me zgjerimin e BE-s. Dhe e dyta, kjo ka të bëjë me ekuilibrat që janë, domethënë, në Evropë, dhe e dyta në raport specifikisht me potencialisht azil kërkuesit nga Kosova. Tash, kjo është jo e drejtë, kjo është jo plotësisht racionale, mund të themi, ka plot arsye që ne ka plot argumente që i kemi. E vërteta është që ka edhe plot probleme që shkaktohen shpesh nga qytetarët tanë në Evropë, dhe këtë duhet ta themi, se është një rrjet i jo veç qytetarëve nga Kosova, po edhe nga Maqedonia, nga Serbia, dhe më thonë që shkaktojnë probleme, e thejnë ligjin atje, dhe kjo ne na sjell dëme. Sidoqoftë, kjo nuk e justifikon vendimin, megjithatë, ne duhet të insistojmë që kjo çështje mos të lidhet me çështjen e dialogut, sepse nëse e lidhim, atëherë për ne është keq. Do të thonë, a e kemi hubë atë luftë? A është vetëm e konfirmuar këtyn e ditëve që është e lidhur? Tash, me qënë se gjithë gjë është politike, gjithë gjë është e lidhur, atëherë formalisht, më thonë, logikisht gjithë gjë është e lidhur, po me gjithë atë juridikisht, aktualisht nuk është, prandaj duhet të insistojmë këtë të dytën. Sido qoftë, me gjithë atë duhet të pranojmë që ka pas progres në BE në lidhje me çështën e liberalizimit vizave, dhe fakti që diskutimet kanë vazhduar tash në instanca ku pritet vendimarrje, kjo është shumë pozitive. Dhe gjasat janë që me gjithë atë do të ketë levizje edhe në këtë drejtim. Prap, për qëfëse s'ka një befasi, para disa mua ishe kom thonë dhe këtë, qëfëse s'ka një befasi, ndodhi befasia, tash, sigurisht ne du t'jemi të përgjithshëm, se qëfar do veprimi që e marim, ka edhe konsekuenca. Edhe, tjetër tem që ka të bëj me statusin që ka Kosova në institucionin ndërkombëtare, nëse kemi të lashe, me lirit levizis, është një farë dileme se si integrohet rajoni në BE edhe atje në dy qasje kryesore. Para është kjo që quhet Ballkani Hapur, e dyta është kjo që quhet procesi Berlinit, në letër të dy proceset synojnë të promovojnë të njëjtat vlerat, njëjtat ide, etjere, etjere. Në letër të dy proceset, të vakt procesi Berlinit, s'paku dhjetë që ka kesh të premtuar prej shteteve evropiane, edhe prap ka mos pajtime, qoftë në raportin Kosovë-Shqipëri, qoftë Kosovë-Serbi, qoftë edhe me vendet tjera, a ka të lashe Balkani përveç Kosovës e Serbisë, ose a mund të përfitoj ose të humë Kosova në ato që jonë proceset rajonali? Duhet ta konstatoj me fatkeqësi që marrëdhëniet Kosovë-Shqipëri në vend që të ishin në stadin më të lartë të zhvillimit tyre, kanë shënuar ngjecjet ndryshme për shkak të deklarimeve nga të dy anët e kufirit. Po sidomos në anën tonë. Dhe ne në mendjen tonë në Kosovë, shpesh herë mendojmë që Shqipëria është aty dhe e marrim si të mirëqenë që ata, të më thonë Shqipëria, Republika Shqipërisë, institucionet e Republikës Shqipërisë, do të patjetër të luftojnë, të nëmbajnë anën ne, pa marrë parasysh sa qaraman jemi ne. E kjo nuk shkon kështu. Më thonë,
edhe Shqipëria ka interesa dhe ne duhet t'i harmonizojmë si shqiptarët bashk interesat. Po nuk shkon ideja që ne bëjmë çfarë dojmë si Kosovë, e Shqipëria na ndjek ne, ata nuk janë provincë e Kosovës. Kështu që ne si dy shtete të pavarura me shumicë shqiptare, do duhet ta kishim një bashkëpunim të thellë dhe pa asnjë kompleks. Sepse edhe këtu ekziston një problem edhe te elita jonë, edhe politike, edhe intelektuale, më thonë, edhe ekonomike, se kush kë do ta dominoj, po bashkëpunimi i thellë dhe i natyrshëm i Kosovës dhe i Shqipërisë do t'i kontribuante edhe zhvillimit rajonal. Tash po kthehem tek bashkëpunimet rajonale, është shumë e pra termi i natyrshëm është ai që është më i miri, është i natyrshëm, e natyrshme që të ketë bashkëpunime në rajon. Dhe ne do duhet të aspironim të thellonim ato, dhe procesi i Berlinit dhe Ballkani hapur nuk janë procese që kundërshtojnë njëri tjetrin. Ka interesa të ndryshme ekonomike, një proces përkrahet qarta zi është përkrahur nga zyrtarët të ndryshëm amerikan, procesi i Ballkanit hapur, prandaj do duhet jemi pak më të kujdesshëm që mos ta emrojmë atë proces si proces që është ndërtuar në Rusi ose në Kinë, siç ka ndodhur me disa zyrtarë tanë, dhe sidomos mos ta emrojmë ashtu një proces ku bën pjesë edhe shtete anëtare të NATO-s sikurse Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Prandaj ne unë kuptohet, nuk është që mund t'jap këshilla publike, po duhet thjesht të analizojmë se cili është interesi ynë. Ne humbim më shumë kur nuk jemi rreth tavolinës dhe fitojmë më shumë kur jemi aty. Në procesin e Berlinit nuk është që, domethënë, Republika e Kosovës figuron tek në shkrimet të gjitha. Është e vërtetë që flamuri i Kosovës është aty dhe ka qenë aty prej fillimit, kurse te Ballkani hapur nis kemi qenë asnjëherë, prandaj nuk e kemi testuar asnjëherë si do të funksiononte. Po flasim për marrëdhëniet me disa prej nismave rajonale. Si vjet është paralajmëruar që do të aplikoj Kosova për antarësim në Bashkim Evropian. Synimi është që të merret statusi i vendit kandidat sa më shpejt që është e mundshme. Do të jetë potez edhe ka për kushtim. Do të thonë qeveria disa herë ka thonë që para fundit vitit ka me dorëzu aplikacionin edhe këtë punë ka me bu në dhjetor. Pytja është, a jemi gati, është potez kozmetik, apo ka substancë, apo është diçka që i duhet Kosovës për me cementu, me thonë, qëndrimin e vetë pro-evropianë dhe synimin e vetë dhe orientimin e vetë? Mund të analizojmë nga disa aspekte. E para, një procedurë e tillë është një zotim, me thonë, politik i fuqishëm i Kosovës, gjë që është shumë e rëndësishme. E dyta, ajo ngërthen vetë e pastaj procedura tjera që janë teknike, politike, qartazi, që po ashtu duhet të analizojmë. Po, me gjithatë ka përparësi, në qoftë se qëndrimet edhe pozitat tona janë të harmonizuara me BE-n, atëherë përparësit janë që në momentin e duhur, ne mund të përfitojmë nga një proces, procedur pak ma shpejtuar, potencialisht, po flasë tash veç teori. Që ka ndodhë është që edhe në raport me BE-n, edhe në raport me Këshillin e Evropës, ta zëmë, ose me organizatat tjera, ne shpesh kemi menduar që me qënë se e kemi listë në shteteve, e dim që shumica shteteve në kanë pranuar, e dim procedurën e votimit që është, ta zëmë, nuk është me unanimitet nëse është një vend është kështu, i kemi votat edhe po aplikojmë. Po, e vërteta është që se cili shtetë antarë vendosë për vete, se si votojnë. Dhe ata faktin që na kanë njohur ne si shtetë sovranën pavarë, nuk do të thotë që ata e miratojnë në këtë kohë antarësimin tonë në një organizatë nërkombëtare, të tillë. Prandaj, ky proces kërkon një harmonizim politik bukur të fuqishëm. Kështu që e kemi pa me dështimin që ka pas ndodhur në UNESCO, që ka qenë fakt një prej goditjeve më të fuqishme diplomatike që e ka marrë Kosova, në atë periudhë, dhe fatkeqësisht
aty e kemi pa, domethënë un kam shku në Paris një vit më vonë, e kemi pa që shtete antare të UNESCO-s që kanë njoft Kosovën, që kanë marrëdhënie mund të themi bukur pozitive me Kosovën dhe jo detyrimisht afërta me Serbinë, nuk e kanë votuar Kosovën. Prandaj këtojmë parametrat që ne duhet i marrim parasysh. Dhe në çfarë po i bie që jemi kah mjaftohemi me aplikime. E më pas ose i lëm aleatët me luftu luftën ton, ose e lëm procesin, e lëm burokracin me krypunën e vetë. Po shpesoj që nuk është duke ndodhë kjo. Ideja është që duhet të kishte harmonizim, dhe sa më shumë që të ketë harmonizim, shikoni, sa më shumë që të ketë vizita në shtëpinë e bardhë nga Prishtina, sa do që spëjshohim ato okove të fundit, aqë më mirë do të ishte për ne. Vizita për me pasë në shpinë e bardhë, duhet shpia bardhë me naftu. Edhe kjo më pas e sjell nëse deri më tani folëm për marrëdhëniet me e Kosovës me BE-n, me vendet të caktuara brenda BE-s e sjell edhe në dilemë ose në fokus marrëdhëniet që i ka aktualisht Kosova me Shtetet e Bashkuara. Ajo që dëgjojmë vazhdimisht është zyrtar amerikan të ndryshëm, pohojnë që marrëdhëniet janë të mira, që pak është e rëndësishme për ta kush është në pushtet në Kosovë, që marrëdhëniet Kosovë-Amerikë te i kalojnë vijat e partive politike, qoftë në Washington, qoftë në Prishtinë, por nikosisht shohim kërkesa specifike të në refuzime specifike nga ana e Kosovës, shohim fjalor që nuk është bash tipik, me thonë, në raport me, ose në krahasim me vitet e kaluara. Çështja e raporteve Kosovë-Shtetet e Bashkuara të Amerikës është çështje fundamentale për ne. Dhe kjo ka të bëj jo veç me atë se si Kosova arriti të qlirohet dhe të pavarësohet, po edhe me një realitet, më thonë, geopolitik të sotëm. Më thonë, ne e kemi në interes tonin themelor që të investojmë në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në ato marrëdhënie ku të investojmë, duhet pasur parasysh që nuk kemi veç ne dëshira dhe interesa, ka dëshira dhe interesa edhe Amerika. Kjo është, të më thonë, është shumë e qartë. Dhe në qofë se ne nuk dim t'i lexojmë këto interesa, nëse punojmë me shumë fines edhe pak t'i harmonizojmë interesat, t'i lëvizim interesat një reciproke, atëherë, të më thonë, nuk jemi duke pa punën si duhet. Investimi në marrëdhënie tona me Shëban është jetik. Dhe marrëdhëniet tona me SBA nuk do duhej të lidheshin me një parti dhe me një administratë. Jemi me fat që administrata e presidentit Biden, më thonë, Biden ka qenë presidenti Biden një prej personave kyç që e kanë mbështetur çlirimin e Kosovës në pas pavarësimin edhe avancimin e Kosovës në fazat më tejshme, por dhe kuptohet në administratë ka plot njerëz të tjerë që kanë punuar për sa afërti me Kosovën, por në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do duhet të investoni më shumë edhe në marrëdhëniet tona me të dyja partitë atje kryesore, se ato sistemin e tilla kanë, demokratët dhe republikanët, sepse nga njëherë krijohej përshtypje në Prishtinë që ne nga Prishtina e përcaktonim se kush zgjedhet president në Amerikë. E këtu, me të vërtet, tash e di që se cili prej nesh e ka një bot, një univers për brenda, apo se atë bota, se cili person e ka një bot në vete, po me gjitha të kjo bota reale që është jashtë, nuk është që epicendrën ekonomike, politike e ka në Prishtinë, fatkecisht, do të dënim të ishte ndryshe. E kështu që në momenti që ta kuptojmë këtë, do t'i kemi punë shumë ma mirë. Dhe, me të vërtet, investimi në raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në fushën e sigurisë, në fushën e ekonomisë, në fushën e arsimit, në gjitha fushat është jetik. E, po më duket që nga një herë, ne kemi ditur të dëshprojmë edhe partnerët tanë më të afert. E kjo pastaj ka dhe kosto. Se nëse shikojmë për një prizmi thjesht shumë utilitarist, ne në qofë se kemi marrëdhënie të afërta dhe të thella dhe të thelluara me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atëherë pesha jonë relative shtohet edhe në raport me BE-n. Kështu që
ne s'ka arsye pse mos ta kultivojmë në te këtë marrëdhënie, dhe nuk është, duhet ta theksoj një çështje, nuk është kjo analoge, sepse ka disa NBA që thonë po, për shembull ju po e bëni atë që e bën Serbia me Rusinë. Apo që Serbia ka Rusinë, ju e keni Amerikën, edhe kështu ne BE-ja jemi po arsyeja pse kjo nuk funksionon, kjo analogji është sepse në e përmenda më herët arkitekturën e sigurisë në Evropë, ajo varet nga NATO dhe domethënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë NATO dhe tash e shohim sa e rëndësishme është prezenca e tyre në NATO për mbrojtjen e vlerave evropiane të cilat sot janë duke sulmuar në Ukrainë nga agresori rus. Domethënë ne duhet të investojmë këto marrëdhënie tona me Shtetet e Bashkuara të Amerikës intensivisht pa marrë parasysh kush është atje në qeveri dhe kush është në opozitë. Edhe nëse vlerat evropiane janë duke u sulmuar nga Rusia, vlerat e eksportit të naftës ruse kanë rapo jo shumë në raport me BE-n, shumë njerëz e kanë po si katalizator të madh krizën në Ukrainë për zgjidhjen e krizës së Kosovës. Prej shkurtit është duke u zhvillu lufta atje, nuk ka, pavarësisht për parimeve që i bën Ukraina, nuk ka paralajmrim që mund të ulën palë, të fillojnë të negociojnë, ose të bëjnë ndonjëherë pushim, ose diçka ngjashme, a i ka hub vlera si katalizator, apo vazhdon tjetë arsyja pse po na mbajnë nalt në agjendë? Përkundrazi, mendoj që lufta që vazhdon të zhvillohet në Ukrainë edhe do të thënë nuk mund të edhe një herë mos ta shprehim solidaritetin ton personal për popullin e Ukrainës. Lufta që zhvillohet atje është lufta më e madhe ose me dimensionet më të mëdha në Evropë prej luftës dytë botërore. Ajo veç ka dhe do të ketë efekte madhore në sigurinë jo veç evropiane, po botërore. Dhe ne mund të ashtrojmë pyetjen, a kemi ditur të pozicionohemi ashtu që jo veç të rreshtohemi, për shembull themi ne jemi me demokracinë, me lirinë, me vlerat evropiane në rregull, është e rëndësishme, edhe kjo këtu në një farë forme fakti që Serbia është e rreshtuar ka Rusia, edhe pse do të vijë te ajo pak është më lehtë për neve, por s'mjafton ajo. A kemi shfrytzuar momentin për diçka konkrete? Nuk duket që kemi bërë. Domethënë, ajo që e kam pasur unë ka qenë që të tentojmë ta bindim në opinionin amerikan dhe evropian që Serbia është Rusia e Ballkanit. Në rregull, e pastaj, domethënë, problemi është që nuk mjafton veç kjo. Ne, sepse partnerët tonë kanë ma shumë informata se ne që i kemi për atë se qëfar roli ka Serbia në rajon. Du të jemi realist, por paradoksalisht, disa partnerë tonë vlerësojnë që Serbia ndoshta do të mund të shfrytëzon të këtë rast që të kthehe nga përëndimi, dhe në qofë sa jo kthehet nga përëndimi dhe largohet nga le të themi, kthetrat e Moskës, atëherë letë jemi ne më të butë nda i saj edhe në raport me Kosovën. Më thonë, kjo nuk është që është largë menësh. Pra ndaj, paradoksalisht, në momenti kërë ne do të duhet me ndonim që tash është e qartë, ka është e drejta, veç duhet të theksojmë që në politikën ndërkomtare edhe në politikën e zakonshme, nuk jënë veç e drejta edhe është drejta. Më thonë, ka dhe interesat tila ma afat gjate. Dhe prandaj ne, kur po luim këto dimensionet tona, po janë dimensione pak ma thjeshta, du të mi pas parasysh edhe dimensione pak ma të larta. Prandaj, koordinimi i afërt me partnerët tanë të mëllaj është te e të rëndësishëm, sepse ata e shohin globin prej një prizmi shumë ma të gjënë. A kemi arsye mu brengos që këj koordinim nuk është në nivelin e duhun, a kemi paralajmërime që mund të kemi pasoja për këtë punë, pikërisht për shkak të asaj që përmendet, që nuk është që na kemi plan B, Rusia ose Kina ose kushdo tjetër? Publikisht është pa që kohëve të fundit presioni është zhvilluar ndaj Kosovës, edhe nga, më thonë, edhe nga perëndimi, kështu që
prap do të ishte paradoksale, pse ndodh kjo? Nëse ka koordinim, atëherë pse ndodh presioni? Zakonisht kur ka koordinim, do të thonë jepet merret diçka në tavolinë dhe s'ka nevojë presioni, afat e shtes, shumë mirë që ka implikim të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të BE-s, po vërteta është që kjo që shpërfaqet në publik nuk jep përshtypjen për koordinim. Kontaktet nuk janë koordinim. Fakti që duke është fol 5 herë në ditë me dikën, do të thotë që pajtohen dhe koordinohen. E po më duket që tash duhet më kalu për te fazës flas 5 herë në ditë ose dërgoj mesazhe 5 herë në ditë me atë që koordinohemi. Edhe nëse po thuhet që jemi duke shku ka diçka që mund të quhet fazë finale, është situatë që prodhon obligime shumë të qarta për shtetin e Kosovës, disa prej cilave kjo qeveri i ka kryesisht të trashëguara, qoftë derivatet të marrëveshjeve të kaluara të dialogut, qoftë sfida tjera që kanë të bëjnë me veriun. Pyetja është, a duhet guxim apo diçka tjetër, kreativitet, në mënyrë që me mshelë këtë proces? Ose të dyat. Po, më leni një herë, veç të adresoj këtë çështje në trashëgimisë. Nuk ka qeveri në botë që nuk ka trashëguar diçka prej dikujt më herët. Më thonë, edhe ata që e kanë shpallë Kosovën pavarë në 2008-ën, e kanë pas një qeveri më herët. Edhe, madje edhe, dhe më thonë, edhe qeveria përkohshme e ka pas jo qeverin e Bukoshit, që s'ka ditë nështë rivalitet, edhe ajo Bukoshit e ka pas një... Prandaj, dhe më thonë, fakti që tash udhëheqin nuk mund të arsyetohet dikush që kjo ka ndodhur para meje. Do të thonë, ky është realiteti. Populli i Kosovës ka vendosur që këta njerëz me udhëheq me këto rrethana. Nuk kanë vendosur me udhëheq me shtetin e Floridas në Amerikë, po me shtetin e Republikës Kosovës. Tash. A do të mund ta atë vepronin ata ndryshe në kalumën, ndoshta, po është vërtetuar megjithatë që rrethanat edhe në Rambuje edhe në Vjenë kanë qenë të tilla që ata që kanë negociuar atje i kanë sjellë rezultate të Kosovës, gjë që është e pamohshme. A duhet guxim dhe kreativitet, ishte pyetja juaj? Unë mendoj që duhet të dyat. Edhe në leadership duhet të dyat, patjetër. Dhe duhet një guxim që t'i thuhet njerëzve që shikoni, ne kemi thënë gjithkohën që Kosova ka pasur vetëm debakël, ka pasur vetëm regres, po nuk është e vërtetë. Ka pasur edhe progres, ka pasur edhe suksese. Edhe duhet kreativitet që të gjenden zgjidhje të cilat edhe janë të pranueshme, sepse mos harrojmë gjithatë që kur të ka disa palë, nëse ne kërkojmë që ato palë ta nënshkruajnë marrëveshjen, duhet të jemi kreativ. Duhet ta gjejmë një mënyrë që gjitha palët të dalin fitimtar nga marrëveshja, edhe ndoshta po e risjell në vëmendjen e shikuesve të juaj një detaj, ju kujtohet që Serbia, esencialisht Jugosllavia atëherë, po u bombardua nga forcat e NATO-s, apo NATO-natën. Tash, ndodhi marrëveshja e Kumanovës pastaj, apo nënshkrimi i Kumanovës. Dhe dikush do të mendonte që shikoni NATO-ja e mposhti Serbinë, prandaj tash NATO-ja vendos çka të don. Më thonë, edhe në kohën e luftës, edhe kur u përdor forcë, edhe nuk ishte një farë loj marveshje që është 100% zero. E ne tash, në rrethona pace, kur ne vetë nuk jemi NATO, apo, ne po kërkojmë që të kemi 100% zero. Do të jemi pak realist, me dërtit. Për mua, shumë a letë thuhet, a një njësi, e rikujtojmë këtë, që nga ka ba Serbia, po, duhet me rikujtu, po s'mjaftën ajo. Duhet të tarme me mendu. Është shumë populiste që t'i numrojmë veç të kalumen. Po është ma fisnike, është ma guzimtare me mendu edhe për tarmen. E mendoj që ata që janë pushtet, e kanë obligim të mendojnë edhe për tarmen. Nuk janë duke odheq institutin e historisë të Kosovës. Ata le të mendojnë për të kalumen. E kanë obligim, po a kanë guzim, a i kanë këto vlera që i përmendën, edhe a i kanë këta, në këtë sol, a mund të buën 2/3 për mu votu qka do që në Bruxelles në nënshkruat. Këtu këta që jëtë ullur për duken si student ose në zënëca. Po, sajtë, veç është sola, se e di që ju kjo përbërje, për ato vash kjo sol. E kjo sol, ndoshta edhe me këtë përbërje të rej, ndoshta duhet me përbërje rej, ndoshta duhet me përbërje rej. Shikoni, ne në Kosovë shpesh herë, nëse jo veç në Kosovë, po në Kosovë dim shumë të akuzujmë njëri tjetërin. Është shumë e rëndësishme që
e thash më herët, në qoftë se momenti është kritik, atëherë duhet të ketë një bashkëpunim më të afërt mes mazhorancës dhe partive në opozit. Unë kam qenë shumë i befasuar për të mirë me deklarata të të matura që kanë dalë prej krerëve të opozitës. Do më thanë, ish kryeministri Haradinaj, ka pasur tash, unë edhe një personalisht, e ka pasur me dërtit deklarat në shkëllqyshme, kryetari i PDK-s, kryetari i LDK-s, këto janë jashtëzakonisht të rëndësishme, sepse e ndihmojnë vendin. Jo e ndihmojnë qeverinë, po e ndihmojnë vendin. Dhe prandaj tash, ata që udhëheqin vendin, duhet ta gjejnë forcën, edhe t'i shohin pak, më thonë, ato video që i qesin her pas here duke i shohë opozitën, ta shohin qka duhet me bëta tash, sepse momenti është kritik. Nuk kemi kohë të bëjmë video kundër njëri tjetrit, duhet merremi me çështjen e veriut, me çështjen e dialogut me Serbinë dhe ta finalizojmë me një marrëveshje me njohje reciproke, jo me një zgjidhje gjysmake. A frigoheni që mund të ofrohet një zgjidhje gjysmake dhe mund të mesim në limbo edhe gjatë? Tash, kjo termi limbo më kujton diçka se është çka është jeta, është, më thonë, për përdorim prapë termin limbo, mm-hmm. Edhe që nuk është pas shqipo, mes lindjes edhe vdekjes. E kështu që ne jemi gjithmonë në limbo, po ka, më thonë, arsye të jemi të brengosur, sepse shikoni disa kanë menduar që para se të fillon të lufta në Ukrajinë, ndoshta Rusia, mm-hmm. do të pajtohej disin, që ose do të pajtohej Serbia, dhe ne do të hynim në OKB. Dhe që një kohë, pastaj kjo nuk përmendet më OKB-ja. Dhe kjo është të jetë e rrezikshme, sepse që ka nuk kupton është që ne tash, për çka po flasim, për një de facto njohje nga Serbia? Ata ku shkojnë ashtu kështu, ne kemi përfaqësuesin tonë. Shkon kryeministri, shkon presidentja, shkon ministra e punëve të jashtme, ne s'përfaqësohemi në arenën ndërkombëtare nga Serbia. Kontrollin nuk e ka Serbia në territorin tonë, sado që tenton përmes strukturave paralele në disa pjesë. Do thënë, ne nuk kemi nevojë për një de facto njohje nga Serbia. Dhe në qoftë se marrim njohjen de jure, atëherë kemi humbur shumë kohë. Tash, diplomatët mund të qenë gjithmonë kreativ, me gjithë terma të ndryshëm, po ajo është ajo që në qoftë se s'ka njohje de jure, atëherë qeveria jo nuk e ka arritë rezultatin. Tash, cili është çmimi për atë njohje, kjo është pyetje shumë legjitime. A ka kuptim që të insistohet që të krijohet asociacioni? Qeveria aktuale ka thënë që është kundër, sado që deklarata që ishte dje, thotë që të gjitha palët e kuptojnë, apo që gjitha marveshe duhet të zbatohen, që do thotë që potencialisht e ka ndryshuar që nëjimin edhe për këtë punë. Shikoni, më thanë, ka shumë evoluimi që ka ndohë në 48 orë të fundit, jo veç për targat, do t'i shohim ato në ditët dhe javët në vijim, por mendoj që pra ta arsye, koordinimi i brendshëm i spektrit politik është jashtëzakonisht me rëndësi, por a do të ndodhë, a do të ndodhë, këtë nuk e di, nuk e kam atë... asë rruzëmën e asë shkopin magjik. Edhe nga një herë ju leton punën ajo. Po, faleminderit. Pjesën e dytë të emisionit Shkuës të Ndruar, kthehemi me një dy tema tjera që kanë të bëjnë me çështje më shumë të mbrëmshme të Kosovës dhe mënyrën se si ato pasqyrohen në procesin në për të cilat është duke kalu Kosova.
Falemend më herët për rolin që opozita e ka teorikisht në proces dhe çosin që e ka kjo opozit në raport me politikat e qeverisë, sidomos me dialogun, por më herët është fol shumë për nevojën e një farë konsenzusi shoqëror, në kuptojë një farë konsenzusi për te politik, shoqënia civile, akademia, njerëz tjerë me ndikim, njerëz tjerë me përvojë, a duket që e kemi te i kaluar atë fazë apo veç po punojmë më pak në atë drejtim? Në raport me dialogun, nëse e folim me Serbinë, edhe pse kemi dallime themelore edhe në çështje tjera, edhe në termocentrale, edhe në për tatime dhe për politika sociale dhe penzionet dhe paga dhe qatë dush, po na imponohet dialogu si urgjent zdeshëm. Po, atëherë, e bukura demokracisë është që gjithmonë ka zërat ndryshëm, edhe kjo është mirë dhe është e preferushme në teori. Po, në teori, po edhe në praktikë, sepse ata që kanë jetu në diktaturë e din që është pak ma mirë me jetu në demokraci. Nuk është që fjala që e thua mund të kushtoj me njëherë me jetë ose me punë, së dhe që dhe në demokraci nga njëherë mund të kushtoj, por unë mendoj që ka disa vështrisi në të gjitha demokracit të cilat e kam prekur edhe Kosovën tek cilësia e diskutimeve, debateve publike edhe angazhimit publik njerëzve. Aktualisht, për shembull, dhuna e cila proklamohet ose ushtrohet online në gjuhën që përdore njerëzit, është aqe madhe sa që kjo mund t'i dekurajoj disa njerëz të cilët kanë ide, mendime të mira, pozitive, konstruktive, që edhe të shprehen. Më thonë, kjo bën që disa njerëz nga njëherë që ose du t'jen me dëvërtet te e të bindur që javlen të flasin, ose disa njerëz që janë totalisht të operuar nga ndjenjet, dhe kjo është e keqe për një shoqëri. Shoqëria do duhej që të promovonte kultur, diskutimi, debatit mirë fillt. E dini mirë që në Kosovë që një kohë fenomeni i rrjeteve sociale ka bërë që njerëzit jenë me të vërtet tetë ashpër. Pastaj kjo është përkecuar edhe më shumë edhe me pandeminë. Edhe prandaj është fenomen që e prek Kosovën në një formë, ndoshta në shkallë pak më të madhe, sepse si shoqëri nuk është që kemi pasur institucione shumë të etabluara historikisht, për shembull, nuk është që ne kemi akademinë tonë që është që shekuj, ose nuk është që kemi universitetin që është me shekuj, ose etj. Etj. Ose media që funksionojnë që një kohë shumë gjatë, dhe kjo ka bërë që ato piramidat e voglat, elitave intelektuale, ekonomike, etj. Të shembën, po jo të shembën që të krijohet një farë lloj barazie mes njerëzve, po që të ndërtohen piramida të tjera ku në kakofoninë tonë, ai që është më i zëshmi i qartazi dominon. E kjo vërehet veçanti pastaj edhe me dialogun me gjitha, sepse ka hezitim që njerëz të marrin pjesë në diskutime. Pastaj çësia e qeverive do duhet të ishte, edhe qeverisë aktuale do duhet të ishte përfshirëse, inkluzive. Nuk më duket që ka pasur një përfshirje të tillë kur janë marrë parasysh problemet e politikës të jashme. Shikoni, në qoftë se ju kujtohet, një prej akteve të para që e kanë marrë, kur kanë arënë pushtet, kanë qenë që t'i largojnë disa ambasadora, po. Tash, unë ashtu kështu e kom pasë mandatën e përfundum, nuk ka qenë, kjo nuk ka prejkë mu direkt, por, zakonisht, qeverit do duhej të shqueshin për reformat e brendshme dhe në marrëdhënie me jashtë ndërtojnë një konsenzus sa më të gjerë. E këta e kam pas fillu pak, le të themi, të anasjellët nëse jo mrapsht, po shpresoj që tash e kanë kuptuar mesazhin që duhet konsenzus, që edhe nesër nëse ka marrëveshje, duhet votohet ajo në parlament, duhet të ketë një shumicë të gjerë, por situata shumë delikate dhe shumë e vështirë, sidomos në veri. Tash, na e kemi shpesh e përdorin me tone ironike atë farë klishen që politika e jashtme është pasqyre politikës mrendshme, po mrena punti kemi për një me të komplikuara. Qka jemi duke rrezatu për jashtë? Si kemi pas shkrime për komunikimin e keq të gabushëm
kur po them gabushëm, po mendoj gabime elementore në kryesisht të ministrës jashtme në rrjetet sociale, po mendoj për lënjen e ambasadave me të ngarkuar me punë edhe këtë procesin që veç e përmendet, të shkarkimeve ose mesazheve tjera indirekte të cilat kanë mundur të keq interpretohen mbase ma drastiku ishte ky i djeshmi i presidentes Osmani që pak a shumë thotë që po rren shefi i diplomacisë evropiane. Tash fatkeqësisht populizmi ka mund t'a ketë një farloj tërheqje, edhe njërës mund binë pak pre e ti, po në një moment e shfaqë edhe ftyrën e vetë vërtit. Shikoni, ne do të duhej që në marrëdhëniet me Serbinë, si të mos, ta kemi një front për bashkët. Nuk do duhet kishte dalime. Fatkeqësisht, aty ende nuk vrejt që kemi kryu një front për bashkët. Tash, kjo qështja e ju përmenet Ministrën e Punëve Jashtme, nuk më mërë menet që javlin ta komentoj unë Ministrën e Punëve Jashtme, a ju ka halët e veta, kështë që s'ka nevoj t'ishtoj unë, por ajo që unë do të dëshiroja të theksoj është që... Po, halët veta, ko, po neve, dyve na përfaqësën, edhe 1.700.000 tjerë që jemi banur të këti veni. Po, edhe letë vazhdoj, nuk është... Po thoni, s'keni probleme mënyrën që është na përfaqësën? Nuk e komentoj, me thonë drejten. A që duket... Nuk kam nevoj... Shikoni, nuk kam nevoj mja gjujtë edhe një gurë edhe unë. Okej. A, besoj që mjafton kaq. Nuk jam mësu me më shumë me gurë njerëzve t'ilë, kështu që... Pra ndaj... Më thonë, qartë azi... Problemet shihen. Dhe problemet kërkojnë leadership që t'adresohen. Edhe ajo mungon aktualisht. Pra ndaj, letë të shikojnë pak ndoshta një kontekst pak më gjërë. Ne si Kosovë, edhe si kur mos ta kishim problemin me Serbinë, një shtet i cili dëshën të mëhon eksistencen edhe dëshën të sulmoj edhe të dominoj, të okupoj, edhe si kur mos ta kishim këtë, ne jemi shteti më i varfër, ose i dyti më i varfër, bashkësh nga parametrat, në Evropë. Dhe ne kemi probleme të mëdha zhvillimore. Dhe ne në qofë se nuk e arrim një konsensus pak ma gjërë, që të punojmë për zhvillimin tonë, ne nuk dhe t'ja dalim me këto, në më thanë, levizjet partizane njëri këndër tjetët. Tash, unë i kuptoj, më thonë, diskutime, dikush e fëtë një fjallë, një tjetër, po në qofë se nuk ullim i bashkë, ne edhe po tullim e gjithë bashkë, edhe prapë do të kemi munges të kapacitetëve. Pra ndaj, më duket shume e parësyshme që politika e jashme të ndërtohet duke i sulmu kundërshtarët e brendshëm. Se ne gjithë du t'i themi të gjithëve, ju lutem shoqëria civile, partit politike, tjertë, e janë i dandimoni, edhe prapë do të kemi munges. Kjo është e vërteta, do më thonë, nuk është që ne kemi 2 milion njerës të cilët janë të gjithë super të shkolluar dhe ata me gjithë popresin. Kjo është e vërteta, ta shë që të bëjmë. Nuk i kemi 2 milion, po e kemi një... Një piktet. E kemi një potencial të madhë, dikush të një treta e popullësis, jetoj në diaspor, edhe ka... Kushtimisht tonë dy qasi në raport me ta. E para është që janë motori i mbijetesës ekonomike, edhe pse qeveria ka qef me thonë zhvillimit ekonomik, përshkak se janë remitensat edhe pare që ata i hargjojnë Kosovë, që mundësojnë qarkullimin e keshit në Kosovë. Dyta është që ata janë sponsor të demelis, përshkak se pare të tynë e mshefin e maskojnë mjerimin edhe fukaralëkun që është në pjesë të caktuar atë Kosovës. Ashtë një pytje teorike, Ministria Jashtme në këtë qeveri është fuzionuar me Ministrin e Diasporës, a është ka përdoret sa duhet, edhe është ka përdoret në mënyrë të duhet, si mas jush potenciali që Diaspora e ka? Këtë rast që ka ndonë në të vërtet, de facto është që Ministria e punët jashme është fizionuar në Ministri Diasporës dhe Jonë. Apo thoni, kontra ka shku? Në këtë rast, po, nëse e shini, në vendimare ashtu ka ndodhë. Por, me qënë se përmene Diasporën, atëherë... Si ma qysh, ma logikë është më qytë Ministria Diasporës edhe punëve tjashme. Është akronimi, ndryshojnë veç në ditë një shkonjave. Po, në rastin e Diasporës, më duhet të theksoj që
secili prej nesh spari do duhej gjithmonë ta përmendte rolin edhe historik edhe transition të diasporës. Nga diaspora ka pas djemë dhe vajza që jo vetë që kanë dërguar të holla që janë, më thënë, kanë derë dhe mund jashtë, po kanë anë dhe kanë luftu dhe ka prej tyre që e kanë dhënë jetën për ne, për lirin tonë. Kështu që atyre gjithmonë do të jemi minjos. Në anën tjetër, Kosova do duhej të ndërtohej që të jetë një shtet ku jetohet. Dhe jo një shtet prej nga kemi kujtime suvenire të mira. Dhe këtë ne duhet të bëjmë bashkë me diasporën, bashkë edhe me miqë që nuk janë shqiptare e kosovarë. Dhe më thonë, sfida jonë nuk është që ta gjejmë një mundësi që tjetë dikush i suksesshëm, një person, po si suksesim ta kemi të përbashkët, ta ndërtojmë një komunitet. Dhe këtu mendoj që ne në Kosovë ende po kemi vështërsi, po kemi vështërsi, dhe më thonë, në radhët e atyre që janë prezent fizikisht, e liremo edhe me ata që janë, më thonë, nuk janë prezent fizikisht në Kosovë, po që janë jashtë, e pastaj, cili është roli diasporës, apo arrijet të përfshihen ata, ka disa levizje, ka disa programe, po diaspora ka potencial shumë atë madhë, se sa që jemi duke shfrytzuar aktualisht. Po edhe ata e në racional, si kurse edhe ne, a investojmë ne brenda në Kosovë në një projekt që e dim që potencialisht e ka këthimin e vogël, ose ka këthim negativ në investim? Jo. Atëherë, si ne mund t'i kërkojmë dikujt nga diaspora, të themi e a hapet i një fabrikë këtu, sepse pas 2 muajsh dhe të bankëtosh. E kështu që ne duhet që ta qirojmë vetën nga kjo ide, shpëtimi nuk do të vije nga diaspora, as nuk do të vije nga hëna, shpëtimi do të jetë i përbashkët ku diaspora është pjesë e zgjidhjes problemet ekonomik. Edhe duhet po vetëm si mundësie e ose si një burim ekonomik, përshkak se po ashtu kove të fundit jemi dëshmitarë që edhe struktura, edhe demografike, po edhe akademike, edhe shfore dush tjetër e diasporës është ka ndrën, njëzit që po elshojnë Kosovën, janë të shku profile tjera, profesione tjera janë ka kërkuën në diasporë, edhe ma pak kanë interes besa dhe mu këthu edhe me investu këtu, edhe kemi mërinë statë që e kemi brezin e dytë ose tretë, të njerëzve që janë rritë në Evropë, a është diçkat në cilën mund të logarisim në adhe 3-4 vjetë? Po, përmend tash një aspekt emocional, diaspora është gjithmonë i farloj plage, sepse qëndruarit largë është gjithmonë i tilë që shkakton emocione, unë vetë kam jetu jashtë Kosovës, më thënë, ju sa kam qenë ambasadorë, qarë të zi, po, edhe ma heret, edhe me të vërtet, është një ndjenjë ku je largë vendit që kuda që t'jesh, e kështu që unë gjithmonë personalisht bashkëni me këtë. Por, duhet jemi edhe realist. Diaspora jonë nuk përbët veç për njerëzve që dërgojnë 200, 300, 500, 5.000 euro. Ka plot njerëz që janë profesionist të zotë fushat tyre, dhe të cilët pastaj me punën që e bëjnë, me lidhjet që e kanë, ata mund t'i kontribuojnë Kosovës shumë. Dhe shumë më shumë, do shta se sa duke e bëni punë të thjeshtë këtu në Kosovë. Edhe le ta shojmë këtë njësi pasuri tonën, pasuri edhe shpirtërore, edhe geografike, edhe kulturore në përgjithsi. Kështu që ne mendoj që me diasporën du të zhvillojmë një debat pak ma realist, edhe të shohim që a mund të bëjmë, po si kurse në Kosovë, nuk është që shteti ka mundësi që ta planifikon ekonomin, apo nuk është ekonomia centralizuar, nuk është komunizmi. Edhe në apërt me diasporën. Diaspora është aqë e larmishme, dhe më thonë, prej Australisë dhe në Amerikën Latine, qartazi ka shumë njerës me shumë ide, edhe ne do të duhe që të shëndroheshim në një vend që jemi ma atraktiv, e jo të kemi një plan që jo afrojmë atyre, se nuk ka mundë si bota ndryshon shumë bashkët. Kuptohet, më thonë, jemi në periull ku gjeneratat e dyta, treta do zhvillohen, po kanë arsye edhe ato më thonë të nga vizitojnë edhe vinë. Edhe ma herët folet që përgjithsisht ambienti i debati publik është ka polarizohet edhe nëse është demokratike nuk ka dyshim, po nëse është nëse po përfitojmë për i kësoj punë aty ka dyshim. Në këtë ambient politike keni nërmen kështu me qëndru, me dhonë intervista, me dhonë qëndrime publike, a mu përfshi prej dorës parë në politikë?
për momentin nuk kam ndoj farë apetitit për shirën politik. E, ju falenderoj shumë për ftesën që më keni bërë, dhe në fakt edhe unë po kursehem, do më thonë, po rezistoj, po nga njëherë po duhet me jap intervistë, sot kisha me drejtë kënaqësi të bisedoj me juve, po unë besoj që secili prej nesh e kemi obligim të ndihmojmë vendin. Unë politikën e konsideroj si një mjet adekuat që të ndihmojë vendit, edhe besoj që në një moment duhur do të përfshihem, po jo sonte. Edhe në atë moment duhun cilësi tjetër do të jeni në këtë studio. Faleminderit. Ishte kënaqësi që biseduam shikues të nderuar me ish ambasadorin e Kosovës në Francë, Qendrim Gashin, biseduam në pjesën e parë të misionit kryesisht u morëm me atë që u tha se vazhdon të jetë problemi çështja kryesore e Kosovës, pra që është Serbia, edhe pse sonte Serbia ka shumë më shumë të lashe me Brazilin se sa me Kosovën, është ka humbë 0-2 në Katar në kampionatin botëror, edhe pikrisht kjo dhe ndeshje tjera të ditës do t'jen tema në emisionin që më pas e përgatit redaksia e sportit, kurse këtu do t'a shlajmëroj emisionin për sonte, tash do t'jeni jashtë kontekstit.